Qeveria ka vendosur të shpenzojnë bi 3.5 milion euro të tjera për përmjërsimin e funizimit me ujtë investitorve strategjik në zonën e dhërmiu të vetë palasës. Agencia Komtarë Ujësjelës Kanalizime ka shpalur tenderin më të rikë të filimjave me objekt furnizimi me ujë zonave bregdetare, zonat e investimi strategjik Draleos, Drimaves dhe Dërmi, faza e dytë. Fondi limit për këtë procedur është parashikuar në vlerën 372.5 milion lek të reja. Më herët, në janar të këti viti, Agencia Ujësjelës Kanalizimeve mbyllit tenderin për fazën e parë të punimeve për ujësjelësin e strategjikve me vlerën bi 7 milion euro. Atë tender e fitoj kompania Gjikuria. Ndërko kontratën për supervizimin e punimeve fitoj në shkur të këti viti kompania DAM me pronar faktik Erviz Berberin, ish drejtori i Autoritetit Rrugor Shqiptar, i arrestuar në fund të muajit mars. Deri më tani Agjencia Kombëtare e Ujësjelljes Kanalizimeve ka tenderuar mbi 10 milion euro për sistemin e ujërave të bardha, që do të furnizojë resorte dhe komplekse turistike. Ligji i shumë debatuar për investitorët strategjik ngarkon organet e qeverisë qendrore dhe lokale që të kryejnë shpenzime nga taksat e qytetarëve për sigurimin e infrastrukturës së nevojshme, ku përfshihet rrjeti rrugor, energjetik, ajo i e të, të tjerë. Po ashtu ligji shmang nga një seri taksash dhe detyrimet financiare investitorët strategjik tragjik, opozita dhe shoqëria civile kanë ngritur zërin shpesh kundër këtij ligji, të cilin e kanë konsideruar si një mekanizëm i qeverisë për të pasuruar një grusht të vogël biznesmenësh. Në listën e investitorëve strategjik përfshihen edhe emra të lidhur ngushtë me qeverisjen e Edi Ramës, apo që kanë shërbyer si propagandues të Partisë Socialiste, si Artan Gaçi, bashorti i ish-ministrës së jashtme Ulta Xhaçka, apo Gazmend Paja, një gastor shumë i afërt me kryebashkiakun e Tiranës, Erion Veliaj.